Një ngjarje e rënd ka ndodhur këtë të diel në Kavaj. Siç raportohet, tre pjesëtar të një familje, babai rreth 55 vjeç dhe dy djemtë e tij të mitur rreth 13 dhe 15 vjeç, janë mbytur në det. Sipas njoftimit të policisë atje, njësit për kace kanë ndërhyrë për t'i shpëtuar, por të tre kishin ndruar jetë si pasojë rrymave detare. Ky është njoftimi i ploti policisë. Më datë 09.07.2023, në plazhin Vilboshtov, duke notuar në det janë mbytur tre pjesëtar të së njëjtës familje, babai rreth 55 vjeç dhe dy djemtë e tij të mitur rreth 13 e 15 vjeç. Shërbimet e njësisë policore detare kanë ndërhyrë për t'i shpëtuar, por të tre shtetasit kishin ndërruar jetë si pasojë rrymave detare. Në vend ngjarje ndodhet grupi hetimor dhe po punon për sqarimin e plotë të rrethanave të ngjarjes.